Aratisja në mënyrë spektakolare e 7 dënuarve nga Burgu i Sigurisë Lartë të Drenovës në Korçë ka tronditur të gjithë opinionin publik. Kjo për faktin se disa prej tyre janë akuzuar për vrasje dhe dënuar me burgime të përjetshme, po kush janë 7 aratisurit? Admir Bahri Tafili, i datëlindjes 1975, lindur dhe e banues në Shkodër, i njohur më herët për aratisjen e tij në vitin 2010, pas një leje speciale nga Burgu i Shënkollit, Tafili akuzohet për vrasjen e dy fisht, të Nik dhe Gjovalin Pietrushi, 31 dhe 25 vjetë që ndodhi më 18 mars rrethorës 8 në fshatin Grudere të komunës Rethina. Admir Tafili u arrestua 6 muaj pas vrasjes u dy vëlezërve Pietrushi, për të cilët kur u prangos tha se i kishte vrarë për të marrë hakun e babait. Fran Palmarashi, i datëlindjes 1978, lindur dhe banues në Shkodër, ai është akuzuar dhe dënuar me burgim të përjetshëm si antar i bandës që shkaktoi masakrën e Urës Vajgurore në vitin 1996. Marashi është ekstraduar nga Italia në vitin 2007, ndërsa 2 vite më vonë ai tentoi të arratisej nga Burgu i Burrelit bashkë me Prengleshin, antar tjetër i bandës së Urës Vajgurore. Të dy ata u kapën nga policia pak orë pas arratisjes, duke shijuar vetëm pak orë nga liria e tyre. Eduard Kujtim Lula, i datëlindjes 1982, lindur dhe banues në Përmet. Gëzim Gjergj Guri, i datëlindjes 1977, lindur dhe e banues në Vaun e Dejes, Shkodër, i dënuar me burgim të përjetshëm për veprat penale të parashikuara nga nenet 79, 140 të kodit penal, për të vuajtur dënimin në një burg të sigurisë lartë. Guri është akuzuar për vjedhje me armë dhe vrasje të kryer në qytetin e Shkodrës. Reiz Namik Haxhiraj, i datëlindjes 1971, lindur dhe banues në Selenicë të Vlorës, ishte dënuar nga gjykata e apelit të Vlorës në 29/5/2001 me 13 vite burg për rëmbim personi, e kryer në bashkëpunim edhe me shtetasit Artur Rapaj dhe Zini Hoxha. Artur Demir Gora, i datëlindjes 1969, lindur dhe banues në Pojan të Korçës, i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e një oficeri policie në Pojan të Korçës. Gëzim Duhet Toma, datëlindja 1982, lindur dhe banues në Dibër, ende nuk janë bërë të ditur të dhënat se për çfarë është dënuar. Aratisja në burgun e Drenovës tashmë është pasqyruar edhe nga mediat ndërkombëtare. Një kërkim masiv ka nisur në Shqipëri pasi 7 burgosur u aratisën nga një burg i sigurisë së lartë, shkruan BBC në faqen kryesore të saj.